Biznesi vendas po orientohet gjithnjë më shumë drejt marrjes overdraftit në raport me kredit konsumatore. Kriza e likuiditetit që ka përfshirë sipërmarrjet i ka detyruar këta të fundit që edhe për shpenzime të vogla si paga apo shlyerje faturash të marrin overdraft si forma më e shpejtë e sigurimit të parave cash. Edhe pse interesat e tyre janë më të larta se kredit, përfaqësuesit e biznesit thonë se kriteret e HUA-s janë shtrënguar ndjeshëm, çka i detyron ata drejt formave të tjera të financimit. Te overdrafti shërben për momentin një shoqërie për të kryer shpenzimet ditore ose mujore të saj, domos ndërmarrjet e prodhimit, sepse ndërmarrjet e prodhimit janë shumë specifike, sepse duan brenda një muaji të shlyhen detyrimet që ata marrin për lëndën e parë që konsumojnë. Nuk janë si ndërmarrjet tjera të eksportit apo të ndërtimit. Sipas përfaqësuesve të bankave, biznesi i vogël është i prirur më shumë se sa individët për të marrë overdraft. Interesat e kësaj forme financimi arrin deri në 18% të shumës që përdoret, por ky interes varion. Ata që janë klient banke në varësi edhe të shifrës përfitojnë interesa më të ulta. Overdrafti jep më shumë më dorë biznesi për të kryer nevojat e ti emergjente, kashi bizneseve të treta. Biznesi i vogël është më orientuar drejt overdrafteve sepse është më komfort dhe më likuid. Përdorimi i overdrafteve nga biznesi përforcon faktin që kompanitë nuk kanë fuqi paguese për të marrë kredi për investime. Unë jam partizan i kredive, sepse kredit janë ato që çojnë përpara prodhimin e ato që shërbejnë për të investuar në teknologji. Më parë overdrafti nuk përdorej shumë nga individët apo biznesi, por në dy vitet e fundit kthimi i vëmendjes tek ky lloj i shpejt financimi flet për krizën që ka përfshirë aktivitetin ekonomik në vend.